Ndërkohë ne të nderuar shikues të ekranit A2CNN, analizën e aktualitetit mëngjesin e sotëm dhe epizodet premtuese në perspektivë. Për atë çfarë po mbjellim e çdo të korrim në ekonomi e politik, ne i paraprim zhvillimeve të shtatorit sot në ditarë me opinionistin Dritan Shano. Zotë Shano, mirëmëngjes dhe mirë se vini në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Mirëmëngjes, mirë se ju gjeta. Zotë Shano, indicie për komunikimin tonë të sotëm ishte një ngacmim që vinte virtualisht prej jush, me një kthjellim nga rrjetet sociale, le ta quajmë. Ku ju bëni thirrje t'i kthejmë syt nga realiteti përmes një liste? Kush është realiteti për cilin duhet të ndërgjegjësohemi sot e ju po flisni? Tani, ajo lista që unë postova dje, nuk është një listë e re, është një listë, janë 15 kushtet e Bundestagut Gjerman dhe të cilat u votuan në seancë plenare në Parlamentin Europian, si kur ndonjëherë. Ajo, plotësimi atyre kushteve nuk është se ka ikur nga menuja, përkundrazi është atje, nuk ka lëvizur, sepse nuk ka ndonjë progres apo ndonjë vullnet për të bërë progres për plotësimin atyre kushteve. Janë shqetësuese, sepse që një vend demokratik të qëndrojë në këmbë, ai duhet të ketë atë që njihet si trias politika, pra duhet të ketë një pushtet legjislativ, një pushtet ekzekutiv dhe një pushtet gjyqësor. Shqipëria sot është me një këmbë, sepse majoranca zoturon në mënyrë dominante të dyja pushtetet, si ekzekutivin ashtu edhe parlamentin, mos themi edhe pushtetin lokal, dhe nuk kemi një pushtet gjyqësor funksional në Shqipëri, dhe kjo vazhdon të jetë shqetësuese, sepse kjo majorancë mund të bëjë çfarë të dojë me pronën private, me atë publike, me të drejtat e individit, e me radhë e me radhë, dhe nuk ka kujt i japë llogari dhe nuk ka kush e ndalon. Rasti tipik i fundit që më kujtohet mua është shëmbja e teatrit kombëtar në mes të pandemisë, në një moment kur çdo qeveri në botë kishte prioritete të tjera, dhe që kishin të bënin me sistemin shëndetësor dhe me shpëtimin e jetëve, ndërsa kjo qeveri, kjo majorancë, në mungesë të frenave institucioneve që janë check and balance, bëri çfarë i deshi qefi për të realizuar ato projektet e veta që kanë të bëjnë me zaptimin e çdo centimetri katror privat apo publik në qendër të Tiranës. Kjo për pjesën politike. Pjesa ekonomike vazhdon të jetë problematike dhe mendoj që ende nuk është përfaqur në tërsinë e saj, sepse pandemia, sjellja e qeverisë ndaj pandemisë ishte të bllokonte ekonominë dhe nuk arriti dot të injektonte para në ekonomi përveç atyre dy paketave që njihen si paketat e luftës apo ku diun se me çfarë emri i thresin, të cilat ishin një ndihmë sociale prej 5.5 eurosh në ditë për rreth 300 mijë shqiptar. Pjesa tjetër e ekonomisë, turizmi, bujqësia, edhe të gjitha ato zonat e ekonomisë që eksportojnë në Shqipëri janë në gjunjë praktikisht dhe nuk kanë marrë asnjë lloj ndihme nga qeveria, bile e cila mohoi edhe artikulimin për një paketë të tretë, le më zbatimin e saj. Kështu që shtatori vjen i nxehtë politikisht, i nxehtë shumë ekonomikisht. Dhe këtë natyrisht të nxehtësi kaq të madhe do ta ndjejnë shqiptarët dhe familjet e tyre dhe shumë pak ata që zotrojnë politikën sot. Prandaj dua t'i kthehem atyre që ju riktheni në fokus 15 detyrat e shtëpisë që na i ka vendosur Bundestagu Gjerman, edhe disa vende me peshë në Unionin Evropian, të cilat do të jenë vendimarrëse për perspektivën edhe integrimin e vendit. Para se Shqipëria të kalonte këto dy epizode të vështira ose këto dy sfida për të, si tërmeti edhe pandemia me cilën jemi ende në betejë, duket se 15 kushtet ishin kryetem diskutimi. Edhe një lloj përpjekje për të kaluar fokusin tek ato kishte edhe nga ana majorancës, qoftë në artikulim. Po sot, teksa jemi në këto kushtet vështira, ekonomikisht vështira për të përballuar, edhe nga ana sociale e vështirë për të përballuar, sidomos siç parashikoni ju navet e ardhshme. A besoni se vendi ka potencial, ka mundësi, ka alternativa për të bërë diçka në këtë drejtim, për të përmbushur këto detyra, ose a kemi një evidencë ne sot? Alba, on që të përmbushësh ato detyra do një vullnet politik. Do një vizion politik të qartë dhe një pun të përditshme për t'i zbatuar dhe për t'i çuar deri në fund. Pra, zoti Shano, po më thoni se çështje vullneti edhe jo mundësish. Patjetër. Natyrisht që ka disa kohë teknike ligjore, por ato nuk janë thelbësore dhe ne kemi provuar që e ndryshojmë edhe brenda ditës kushtetutën kur na volit. Te kjo majorancë, më lejo të them, un kam vërejtur një vizion për pushtet afatgjat mbi shqiptarët, po kurse si një vizion për zhvillim afatgjat për shqiptarët.
Kjo është ajo që e karakterizon këtë mazhorancë dhe e bën në sytë e mi, po dhe gjithë njerëzve besoj sot, që të dali zbuluar pikërisht ajo që unë vlerësoj si mungesë e vullnetit politik për të zgjidhur këto çështje. Sepse zgjidhja atyre çështjeve, pra gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, reforma zgjedhore, çuarja në burg e prokurorëve dhe gjykatësve të cilët janë vërtetuar që kanë kryer vepra penale, hapja edhe procedimi dosjeve për vjedhjen e zgjedhjeve, për manipulimin e tyre etj. Etj. Me radhë, do thonë, janë të gjitha gjëra që nuk i volisin kësaj mazhorance, sepse del hapur pjesëmarrja e saj në atë që mund ta quajmë një krim ndaj qytetarit shqiptar në të gjitha planet, si të drejtësisë ashtu edhe të zgjedhjeve të lira të ndërhershme. Dhe kjo është arsyeja e vetme për çka atë që unë them që mungon vullneti politik. Dhe do të vazhdoj të mungojë dhe do të përdori çdo formë dhe mënyrë për t'i vonuar këto procese, sepse këto procese e dënojnë drejt për drejt këtë mazhorancë. Atëherë, zoti Shano, në llogarinë tuaj bie që do të mbetemi peng edhe ndoshta me një rekomandim të radhës në atë që pritet të jetë vendimarrëse një konferencë ndërqeveritare e kësaj vjeshte. Unë mendoj që ne do shtyhemi për atë që njihet në leksik si kalendat greke. Mendoj që Maqedonia nuk ka asnjë arsye pse të jetë peng i pazotësisë të klasës politike shqiptare për të ndihmuar procesin e integrimit. Kështu që besoj që do mbetemi të fundit në trenin e Ballkanit Perëndimor sa i përket procesit të integrimit në Bashkimin Evropian. Kjo duhet shërbej për gjithë shqiptarët si një mas vlerësimi për performancën politike të Partisë Socialiste në pushtet, mas vlerësimi të cilën ata duhet ta ekzekutojnë në rastin më të parë që u jepet në kutitë e votimit. E çfarë kur jemi në një vit paraelektorale dhe çdo lëvizje, çdo vendim ka peshë dhe rëndësi, më shumë se rëndo, më shumë se zakonisht, cila besoni se do të jetë reflektimi ose sjellja që do të manifestojnë subjektet politike e veçmas mazhoranca në qoftë se do të përballet me një dështim të tillë, ta quajmë? Atëherë, në vitet që kanë shkuar, kemi parë kryetarin opozitës të shkojë të lobojë brenda partive popullore, atje ku e ka hapësirën e vetë, në mënyrë që Shqipërisë t'i hapen negociatat një orë e më parë. Problemi që ne kemi nuk është në krahun e opozitës si Parti Demokratike apo opozitës së bashkuar. Problemi që ne kemi është në krahun e mazhorancës, e cila nuk ka asfare interes për procesin e integrimit të Shqipërisë. Një proces i cili, ndaj të cilit klasa politike në histori ka qenë pak refraktare, sepse është një proces i ngjashëm me atë Kalin Pegasus që ju afrua dielli dhe do gjikrahat. Afrimi me Bashkimin Evropian i djeg krahat gjithë politikës shqiptare sa i përket këtë qeverisjes, e ekspozon atë ndaj një mënyre tjetër qeverisje që ekziston në Europë, dhe për këtë arsye kanë qëndruar largë. Po kur më largë se sa kjo mazhorancë? Unë kujtoj që Kryeministri Rama pa ulur në karrike, pra në periudhën nga zgjedhjet deri në shtator, vizitoi 3 herë Turqinë. Pra qartazi kishte një vizion apo një prirje krejt tjetër. Edhe në rastin konkret, unë mendoj që ndoshta do shfaqen të shqetësuar në shtator e mbrapa, por poshtë tavolinës do fërkojnë duart që procesi i integrimit të vendit është bllokuar. Nga përfiton klasa politike nga kjo, sidomos kjo mazhorancë, sepse shqiptarët vetë në këto 7 vjet kanë demonstruar që kanë një agjendë të ndryshme apo një qasje të ndryshme ndaj integrimit në BE. Ata nuk e shohin atë si një përpjekje kombëtare, po e shohin si një përpjekje individuale dhe këtë ta demonstrojnë shifrat tejet të larta të emigracionit drejt vendeve të BE-s apo dhe vendeve perëndimore, shifrat e azil kërkuesve sa që të duket sikur ne jemi në luftë civile, ndoshta jemi, por jo njësoj si dikun tjetër, si në Siri apo në vende të tjera ku lufta është e dukshme, e prekshme. Dhe qeverisja në Shqipëri ka një agjendë të ndryshme integrimi nga që kanë individet shqiptarë. Me këtë ritëm me të cilën shqiptarët drejtohen, largohen nga vendi dhe bëhen antar të shoqërisë në perëndim, pra marrin pasaportat e shteteve europiane edhe perëndimore, në krye të 15 vjetëve të gjithë shqiptarët do jenë në BE, por qeveria e tyre ende jo.
Zoti Shano, më thatë se klasa politike I ka qëndruar qëllimshëm larg unionit, pra antarësimit në bashkimin evropian. Por çfarë mund themi për palën tjetër, për perceptimin që ata kanë edhe për rrugën integruese të Shqipërisë, pavarësisht se ky është një proces që në etapa ka nisur. Ata gjithsesi kanë shqetësime të tyre në raport me ne. Kanë shqetësime për nivelin e korrupsionit, kanë shqetësime për mënyrën se si qeverisemi, kanë shqetësime për reformën në drejtësi, edhe mënyrën se si ne po reformojmë drejtësinë, të paktën në artikulim publik, kanë shqetësime për zgjedhjet e fundit. Atëherë, a janë të interesuar ata të afrohen me Shqipërinë? Ka ndodhur një ndryshim shumë I madh në qasjen e bashkimit evropian ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor me valën e fundit të zgjerimit. Vala e fundit të zgjerimit ishte një moment penalizues për vendet e Ballkanit Perëndimor që nuk ishin pjesë e kësaj vale, sepse I gjithë bashkimi evropian ndjeu nevojën të ndalonte të merrte një frym për të absorbuar brenda vetes së tij një grumbull vendesh të bllokut lindor, pra me një kulturë të ndryshme ndaj drejtësisë, ndaj pronës private, ndaj ekonomisë tregut, ndaj gjithë atyre që përbëjnë atë që njihet si sistemi I vlerave të perëndimit. Dhe kjo na penalizoi neve që ishim në proces në ato momente, sepse që nga ai moment, pra 10 apo ndoshta një çik më shumë vjet më parë, ky proces u ndalua. Në Bruksel qasja që u adoptua ishte që ne nuk ja u heqim dorën nga supi juve vendeve të Ballkanit Perëndimor, por nuk do të tërheqim më për dore. Në qoftë se juve do ecni, atëherë edhe ne do ecim. Pra, janë vendet e Ballkanit Perëndimor të cilat duhet të demonstrojnë që e kanë seriozisht reformën drejtësi, e kanë seriozisht trajtimin e pronës private, e kanë seriozisht trajtimin e individit, të medias së lirë, të korrupsionit, të zgjedhjeve, ato që janë, si më thënë, bazamenti I marrëveshjes sociale dhe I bashkëjetesës. Në qoftë se ne këto nuk I demonstrojmë që kemi vullnet apo ngjashmëri me atë që ndodh në bashkimin evropian. Në qoftë se neve nuk nxjerrim përpara individ që kanë një qasje shumë perëndimore, dukshëm, me prova, ata do të kenë shumë herë më tepër vështirësi dhe mungesë vullneti për të ofruar pra, me ne. Pra, Zoti Shano, ndoshta një lloj përgjigje për vendet aspirante si ne ndër të tjera dhe vende të tjera të Ballkanit Perëndimor ishte edhe strategjia e re e cila parashikonte edhe kthimin mbrapsht. Patjetër, shiko si puna. Atje në këto 4-5 vitet e fundit ka pasur një ndezje të valve populiste, ksenofobe, dhe secila palë politike në BE mendon të mbijetojë dhe të fitojë pushtetin dhe natyrisht këtë do ta bëj duke kënaqur të gjitha ato nevojat politike që I shfaqen në tregun politik të tyre. Ne penalizohemi akoma dhe më tepër nga kjo dhe po ti vesh re, domethënë qendrimet e Holandës, Austrisë etj. Me radhë, domethënë kanë qenë të tilla që duket sikur thon mbylleni derën bile neve do anullojmë edhe e marrveshjen Schengen. Për shkak të shqetësimeve që kemi krijuar, për shkak të numrit lartë azil kërkuese, për shkak të kriminalitetit të lartë që eksportojmë, e me radhë me radhë. Natyrisht që të gjitha këto janë atje dhe nuk janë në favor të Shqipërisë. Por ne na takon bëjmë detyrën tonë. Ne duhet të tregohemi që kemi njerëz të ngjashëm në mënyrën e të menduarit dhe veprurit me Evropën e Bashkuar. Ne duhet të demonstrojmë që e mendojmë njësoj gjërat e rëndësishme, si kundër thash, drejtësi, zgjedhje, pronë, iniciativë të lirë, media, me Europën e Bashkuar. Në qoftë se neve tjetër themi dhe tjetër bëjmë, rruga jonë drejt Bashkimit Evropian do jetë gjithmonë e mbyllur. Zoti Shano, ju jeni maestro ekonomie dhe do të mbetem në pak sekonda dhe tek shifrat. Ndër të tjera thonin se borxhi publik po shkon në 100% të prodhimit të brendshëm bruto, megjithatë unë dua t'ju risjell në vëmendje shqetësimet që shohim se ka biznesi çdo ditë dy paketa ndihme ose ju e quajtët paketat e luftës, të cilat me sa duket nuk I kanë mjaftuar dhe s'kan ndihmuar as biznesin dhe as individin e kësaj republike. Çfarë më tej, a do të jetë shtatori e tutje një sfidë radhës për ta? Patjetër, ky vit ishte filloi si sfidë, Alba. Ne patëm një fatkeqësi natyrore në nëntor të vitit që shkoi, që është tërmeti, e cila nuk ka marrë ende sot e kësaj dite një zgjidhje. Ka patur shumë propagandë mbi të, por ama zona e prekur nga tërmeti ende sot e kësaj dite nuk është rimëkëmbur apo rindezur ekonomikisht.
Në datën 26 nëntor të vitit që shkoi, Fondi Monetar tregonte me gisht që performanca e qeverisë është shumë e dobët dhe investimet e saj publike kanë munguar dhe nuk I kanë shërbyer rritjes afatgjatë të vendit. Pra, nuk është se pritëm fatkeqësitë natyrore dhe pandeminë që të na ndodhte për të kuptuar që ekonomia nuk shkonte. Ekonomia nuk shkonte në nëntor të 2019-s dhe nuk shkon as tani kur realisht është gjunjëzuar. Sektori turizmit, I cili në mënyrë edhe pak të habitshme po e quaj, domethënë, po jo dhe aq, u bë lokomotiva që tërheq ekonominë e këtij vendi në këto 2 vitet e fundit, sot është I gjunjëzuar. Qeveria nuk vendosi që ta ndihmonte drejt për drejt. U mjaftua me një paketë sociale, sikundër e tham, pra me një shpërndarje tek ato shtresat që teorikisht u prekën në mënyrë të drejt për drejt. Por ekonomia është tjetër gjë. Ti duhet ndihmosh lokomotivën të eci, nuk ecin vagonat. Dhe qeveria dështoi apo nuk e bëri këtë gjë. Unë mendoj që mbetet ende sot e kësaj dite që flasim sfidë rishikimi I buxhetit për pjesën e mbetur të vitit në mënyrë që të ndihmohet ekonomia, mos vazhdohet me tendera të reja apo me PPP-ra të cilat nuk e ndihmojnë produktivitetin e ekonomisë dhe përkundrazi zhvendosin para publike nga ekonomia në pak duar private që siç kemi parë gjejnë të investojnë ato jashtë Shqipërisë dhe jo në Shqipëri. Zotë Shano, më përmendët nevojën për rishikimin e buxhetit në mos gabofsha 3 herë është rishikuar në muajt e fundit. Është patjetër që është rishikuar 3 herë, por është rishikuar gabim, sepse është rishikuar me sensin që të vazhdojë të ruajë të paprekura pagesat e PPP-ve dhe vazhdon edhe bën tendera halucinant, tendera për lojra mos u nxe, siç ishin tendrat për qeleshe në fillim të këtij viti. Vazhdojnë pagesat e PPP-ve për vepra publike të cilat nuk janë ndërtuar, nuk I është hedhur themeli, siç është rasti I inceneratorëve, etj. Me radhë. Borxhi po shkon dhe do shkojë 100% e GDP-s dhe mes ekonomistave ne nuk shqetësohemi për përmasën e borxhit. Ne shqetësohemi për cilësinë e borxhit. Ku shkon ky borxh? Për çfarë harxhohet ky borxh? A harxhohet për të krijuar më tepër ekonomi apo do harxhohet për rroga dhe për pensione? Pra një borxh parazitar. Donë, këto janë sfidat të cilat qeverisja jo vetëm duhet t'i vëri gjoksin, po duhet t'jetë transparente në raportimin e tyre. Këto janë shqetësimet që unë shoh dhe unë nuk mendoj që ekonomia shqiptare do rimëkëmbet aq shpejt sa do dëshironja. Sepse nuk shoh që kjo qeveri të ketë këtë ide në kokë. Kjo qeveri vazhdon të marrë borxh dhe të ruaj prioritetet e saja, të sajat, jo të shqiptarëve. Dhe prioritetet e saja dihet që janë PPP-t dhe prokurimet e drejtë për drejta. Kaq e thjesht është. Dhe kjo do me thonë një ekonomi shumë me dobët për shqiptarët, me shumë më pak mundësi punësimi, dhe si kundër juve keni parë dhe në ditët e fundit me gallup e histori me radhë, shqiptarët vazhdojnë të kenë një insistim për të larguar nga vendi, sepse shohin që qeverisja e tyre nuk ofron dhe nuk ka as qëllimin dhe dëshirën më të vogël që të merret me rimëkëmbjen e ekonomisë. Zotë Shano, kur jemi tek optika e qeverisë për mundësinë e rimëkëmbjes ose rikuperimit të situatës, në shohin këto rrethanat, pasqyra që na jepni ju sot, atëherë ku mund ta kapi ose ku do të ishte më e mira ta niste qeveria? Edhe një herë, qeveria ka burime të përcaktuara qartë në dorë. Ky burim është një burim është mbledhja e taksave dhe futja e tyre në buxhet dhe përdorimi I këtij buxheti në favor të rimëkëmbjes së ekonomisë. Unë jam një njerëz që qëndroj djathas në logjikën time dhe nuk jam një njerëz që kërkoj ose mbështes subvencione apo format të tjera mbështetje. Por, jemi në një situatë të jashtë zakonshme. Dhe për këtë arsye, duhen identifikuar kush do ishin ata sektor të cilët po qesë ndihmohen, prodhojnë më shumë të ardhura, prodhojnë më shumë punësim dhe prodhojnë më shumë mirëqënje. Në rastin konkret, kemi dy sektor të cilët, mendoj unë, do meritonin një lloj mbështetje të tillë, një sakrificë të tillë, siç edhe këta dy sektor për mendimin tim janë turizmi dhe buqësia. Buqësia për arsye se aty strehohen, gjallojnë 48% e popullsisë dhe ky sektor ka sot ende një peshë feudale për nga pikpamja e zhvillimit, të rëndësishme rreth 20% të prodhimit kombëtar bruto. Pra këto janë dy sektorët kryesorë që do mendoja unë duhet të ishin në vëmendjen e qeverisë për të nxitur sa më fort.
një sektor I tret, për të, do ishte sektori I eksporteve, pra është fasoni e më radh, të cilat si, janë në vështirësi jo vetëm të brëndshme, por dhe të jashme. Për shkak sepse tregu I tyre nuk është në Shqipëri, por është I lidhur me Italinë, me Greqinë dhe me problematikën që atje ekziston, problematikën e cila sidoqoftë është më pak akute dhe më nxitse sesa kjo që shohim në Shqipëri. Këto do ishin gjërat që do duhet të bënte qeveria. Okej, okay? Tjetra është kemi marrë premtime për 1.1 miliard euro në konferencën e kreditorëve në Bruksel. Çfarë po bëhet me thithjen e këtyre fondeve? Pse qeveria nuk është e angazhuar? Pse ambasadorët tan në vendet ku janë bërë premtimet nuk shkojnë për ditë të kërkojnë këto para në mënyrë që këto para të futen në ekonominë shqiptare një orë më parë në atë procesin e rimbëkëmbjes të zonës më produktive të vendit, sepse dihet që Tiranë, Durrës prodhon gjysmën e prodhimit kombëtar bruto të vendit dhe një impuls I tillë për 1.1 miliardë shpërndime do ishte I mirë pritur në këtë kohë. Unë nuk e shoh që kemi diskutuar edhe aso kohë në momentin e përfitimit të këtij fondi që procedurat burokratike do duan kohën e tyre për të lëvruar këto para që ndoshta do të avonojnë edhe ndihmesën që mund të jetë për vendin. Unë jam koshient për këtë gjë, por ama më duhet të kem prova që qeveria ime ka bër çmos, ka bër maksimumin e mundshëm për të shtyr premtuesit që të mbajnë premtimin. Unë nuk e kam këtë garanci. Pra, nuk e kemi transparencën, po thoni. Kjo është ajo që po them. Domethënë, ekonomia është edhe besim. Pra, në qoftë se ekonomia shikon që qeveria ka tendenca pozitive dhe përpiqet të bëjë punën e vet, dhe gjithë ekonomia sipërmarrja riskon një çik më tepër. Në kushtet kur qeveria bën ato që bën, sikundër tham, sikur observuam, tendera të caktuar që s'kan lidhje fare me emergjencat në të cilat ndodhet vendi, atëherë sipërmarrja humb besimin, tkurret dhe nuk e fut dorën në xhep për të nxjerrë ato dy kacidhe që I kanë mbetur dhe për të investuar në ekonomi. Urojmë që të paktën të fillojmë të përmirësojmë perceptimin. Unë ju falenderoj për këto minuta që I dedikuat sot A2Sjene. Kënaqësi për mua.